përfaqësues të medjave, shumë të respektuar banor të fshatit Vic dhe të fshatrave të Malësisë. Ne sot kemi nderin, kënaqësinë që bashkë me Kryeministrin e Republikës Kosovës të jemi këtu në fshatin tuaj për të promovuar një segment të rrugës nga Tetova deri në Vic, një investim që është i një rëndësie të veçantë për rajonin e Malësisë, por edhe për komunet Tetovës, dhe që me investimet e mutu tjesh me komunet Tetovës do të angazhohet që tjetë një aksi rëndësishëm edhe i turizmit malor ndërmjet dy shteteve Republikës Maqedonisë së Veriut dhe Republikës Kosovës. Për këtë falemenderojmë përzemërsisht Kryeministrin e Kosovës dhe Ministrat Qeverin për angazhimin e tyre në drejtim të lidhjes së Tetovës me Prizrenin, dhe sigurisht që sot këtu jemi që të promovojmë edhe një aks të rëndësishëm të këtij segmenti që para së gjithash do të jetë lidhja e dy qyteteve, por për në drejtim të zhvillimit të turizmit. Ajo që është me rëndësi për të theksuar që mes dy shteteve ka një studim fizibiliteti për aksin rrugov Tetov Prizren, i cili studim fizibiliteti duhet të realizohet, pra ndërtimi rrugës në bazë të atij studimi duhet të realizohet mes dy qeverive. Informatat që i kam pasur në komunikim me zëvendës ministrin e Republikës Kosovës, zotin Durmishi, më ka informuar që ka avancim në atë drejtim, por ne si pushtet lokal nuk do të rrim duar kryq, ne do të bëjmë punën tonë dhe do të kontribuojmë në zhvillimin e kësaj pjese të Malësisë së Sharit, që këto fshatra dal nga dal të rikthehen në zhvillimet e gjithë mbarshme, edhe kombëtare, edhe lokale, dhe që të jenë një aks i rëndësishëm dhe një nyje rëndësishme e lidhjes mes Republikës Kosovës dhe Republikës Maqedonisë së Veriut, apo më konkretisht Tetovës dhe Prizrenit. Urojmë që edhe Qeveria Maqedonisë së Veriut të ketë përkushtimin e Qeverisë së Kosovës në drejtim të realizimit të rrugës Tetov Prizren. Si ka patut ke pominuva nizove për dërës, kusë ne banje që? Ka zamislata? Znashi zamislata, zamislata e toa da ako vladata gonema interesu da se realizira aksot, odnosno delot od patot Tetovo Prizren, soglasno studijati, soglasno veće dogovorenite raboti so vladata na Republika Kosovo, nije kako lokalna vlast. U ramkite na našite nadležnosti, našite možnosti, nema da stojime sa skrsteni race, će rabotime kako što veće investirahme na ovaj važan del od 7 km na patot od Selce do Vejce, za да го правиме и другиот дел, и во тоа ќе бидеме во блиски контакти и со владата на Република Косово и со локалната власт во Призрен за да се реализира овој дел. Исто така ние ги охрабруваме од владата во Република Северна Македонија да работат сериозно во делот на реализацијата на патниот правец Тетово Призрен согласно студијата која е направена и согласно договорите кои се договорени. Шурта, мунд е да шипкат пјеса? Па е ташм пјесен е парта. Kryeministri i Kosovës, po. Po. Unë i falenderoj përzemërsisht banorët e fshatit Vic për këtë mikpritje kaq të përzemërt, kaq të ngrohtë, për këtë dashamirësi kaq të madhe që është faqen me rastin e ardhjes tonë këtu. E falenderoj kryetarin e komunës Tetovës, zotri Bilal Kasomin, që na solli në një fshat i cili është ndër më të bukurit që i kam parë në jetën time. Dhe ardhja jonë këtu është edhe mirënjohje për banorët e këtij fshati me rreth 180 shtëpi, të cilët vazhdojnë të qëndrojnë këtu, të mos e lëshojnë fshatin, por të jenë këtu në vend lindjen e tyre, në vend banimin e tyre, ku jetojnë e ku punojnë. Zhvillimi ekonomik dhe ndërtimi infrastrukturës nuk duhet të jetë i rezervuar për zonat urbane, për qytetet e për qytezat, por duhet të jetë edhe zhvillim rural. Këtë e bëjmë në Kosovë, është shumë mirë kur shoh që kjo ndodh edhe në
vendin ton fqenj në Maqedoninë e Veriut, në komunën ton të dashur të Tetovës. E kemi thënë disa herë që në qiell duket se Prizreni dhe Tetova kanë qenë një qytet. Por kur i ka sjell Zotin tokë, e malet e shorrët i kanë ndarë, i kanë bërë dy qytete, Prizrenin dhe Tetovën. Natyrisht që kjo rruga që pam këtu është rrugë e brendshme e komunës, por ne jemi shumë të interesuar që të ecim sa më shpejt për lidhjen infrastrukturore të Prizrenit dhe Tetovës, që pra në qiell ishin një qytet e në tokë janë dy, përmes aksit i cili parasheh edhe një tunel. Në bazë të llogaritjeve, paralogaritjeve të cilat janë bërë, nuk është një kosto shumë e lartë, është e përballueshme, por kthimi në këtë investim është i jashtëzakonshëm, meqense shkurtohet rruga, fitohet koha dhe përfitojnë edhe qytetarët edhe ekonomia. Aksi që lidh Prizrenin me Tetovën është marrveshje midis dy qeverive tona, nga mbledhja e përbashkët e nënshkruar nga dy kryeministrat, pra nga unë dhe nga homologu i Maqedonisë Kovacevski. Andaj dëshirojmë që ky studim fizibiliteti të pasohet sa më shpejt me punimet dhe me realizimin e këtij projekti madhor, i cili është rajonal dhe ndihmon shumë zhvillimin e të dyja vendeve tona. Bashkë me mua këtu është edhe zëvendës ministri nga Qeveria Republikës Kosovës për infrastrukturë, Hysen Durmishi, i cili gjithashtu do të mund të thoshte disa fjalë për rëndësinë që ka lidhja e Tetovës me Prizrenin, lidhja e Prizrenit me Tetovën. Rruga Prizren-Tetov është një prej prioriteteve kryesore të qeverisë të Kosovës, prandaj edhe më njëherë kemi nënshkruar një marrëveshje me qeverinë e Maqedonisë. Një studim fizibiliteti ka qenë që është bërë disa vite më përpara nga qeveria e Maqedonisë së Veriut, dhe pas analizës që i kemi bërë këtij studimi të fizibilitetit, i kemi kriju dhe dy komisionet e përbashkëta ndërshtetërore, me që rast të kemi përgjith variantin të cilin e kemi përgjith është variantin me tunelin më të gjatë me 6.4 kilometra. Arsyeja ka qenë se që kjo rrugë të mund të funksionojnë edhe në kushtet të vështira të dimrit, kur ka reshe të mbatë të borës. Pra, e kemi shku me variantin me tunelin më të gjatë, por në lartësim bitetare shumë më të ullët. Dalja në teritorin e Kosovës është në fshatin Manastiric. Ne në Kosovë kemi hartu edhe projektin kryesor nga dalja e tunelit deri në kyqjen me autostradën Ibrahim Rugova, 22 km rrugë, në mënyrë që kur të ndërtohet tuneli, të ndërtohet rruga, të mos ngarkohet hyrja e qytetit Prizrenit për qytetarët nga Tetova, Gostivari dhe gjitha vendet tjera që frekuentojnë këtë rrugë, por nuk e kanë destinacion Prizrenit. Ata që e kanë destinacion në qovë Tiranën, qovë Prishtinën, nuk kanë nevojë me hyrë fare në për qytet. Kjo rrugë është e rëndësishme shumë të madhe edhe për zhvillimin e turizmit, edhe për aprimin e dy qyteteve, Prizrenit e Tetovën, edhe për zhvillimin ekonomik të dy vendeve, sepse shkurtohet rruga në mas të madhe. Natyrisht se kjo ku jemi këtu, kjo rrugë që e pam këtu ka të bëjë me zhvillimin e turizmit malor, edhe ne në anën tjetër të kufirit në Kosovë jemi të zhvilluar projekte në fshatrat Lubin, që është më njëherë në anën tjetër të kufirit. Kemi nënshkruar një marrëveshje mirëkuptimi me komunën e Prizrenit dhe jemi duke i realizuar disa projekte atje në mënyrë që të parafrohen sa më shumë të dy qytetet tona, por edhe të zhvillohet sa më shumë turizmi në këto zona shumë të bukura që i kemi si në këton kufirit, si në anën tjetër të kufirit.
tonë. Faleminderit shumë. Një gjë që dua të theksoj është që kryetari i komunës Tetovës është tet i interesuar që sa më parë të realizohet projekti i aksit Tetov-Prizren, e njësoj edhe nga ana tjetër e Kufirit, kryetari i komunës së Prizrenit gjithashtu është i interesuar që sa më parë të realizohet ky aks. Jemi dakorduar së pari me ish-kryeministrin Zoran Zaev, më pastaj edhe me kryeministrin aktual Kovacevski, andaj dëshirojmë që të gjithë të njoftohen dhe në të njëjtën kohë të aktivizohen për këtë projekt ndër më transishmit ekonomik për rajonin ton, në mënyrë që të na bashkojnë rrugët pa çka se na ndojnë këto male të larta e kaq të bukura në këtë fshat me një mikpritje kaq të përzemërt, sikur se është fshati Viç, të cilë dhe nuk do të harroj asnjëherë. Dallë ne kur mund të presim të fillojmë punën. Kur do arrim, faleminderit.